Melisën e kam dritë. Ma jep mami çnjollën? O mam. Ja me mami t'i lidhi tash pak. Ka bo flokt për marak. Qika nonës. Ma e mira. Ka nona qikën si rrush. Melisa nënës pra flokt mira. Nën, nuk e besoj se ditë prej ditësh do të me bëhen flokët sikur të dodës. Qika jam, po që shkar më të boti më të mira se dadës serë. Se nona ju rri gati dy javë, si dadës si ty. Po doda i ka shumë të mira. Edhe ti më të mira se dadës. Më të mira, edhe nona ti ka kry flokët mirë për marak. Që kur shkojsh në shkollë, kanë m'u knaq shoqet kur të shohin, thënë, shifne Melisën çfarë flokë të bukura si dadës vet. O, qika mami, ca e mira i. Jo, si tu, si kam thënë Po, unë kam veç për të mirë të familjes. Për të mirë, për të mirën tonë. Hajtë se në këto punë i di ma mirë. Ki punë ma të meçme ti mu marrë. Se këto që ka janë do të ka gjë ma menu. Që thojnë një fjalë 100 herë menu e një herë vepro. E ti je e re. E di be babë qashtu është, po unë menoj për qëtë moshë që e kam, mjaft jam e rritun me ditë se çka është e mira dhe çka është e keqa. Me dallu. Sen s'jam tu thanë, veç po menona për të mirë të familjes tonë. Ty ta merr menja që je mjaft e rritun. Po masi shto gajle ti vetës. Për këto gajle është baba. Për punë në shpijës, në sen, për namën me janë gjithë në farë, ja hik në farë punë e dorës, me la, me fshin, s'ka ma ty. A po kupton? Nejse, nejse, babë ti e din veç, unë veç po menona me të nimu, sen tjetër. A e di që çdo punë i kam unë, qëtu gjithë ditën me nanën në shpi, po menona me nimu, sa po muj. E di, jone, e di, po, mos e meno vetin për punë që më takojnë mu. Se edhe ashtu, edhe fisi, pe tepron nganjëherë, e në mosh, sa do pak edhe ti më marrë me ta. Shumë pe tepron, o babë, dhe nerva ka nisë të më shku kohëve të fundit. A i ke pa mërë veç po sillet, herë po shkon në qytet, herë anej, herë kënej, a di qysh ma boni? Tha, i kom tre femna. Shë, po, me tre femna. Po, unë e kemë ma lujt mu këtë. Edhe plus a di ça më tha babë se met shumë hatri. Tha po kqyrin tha, nona me babën tha me të martu tha ty o jerë. Unë i tregova që ti mu... Pe di unë ku e ka se ai paska qef edhe me qitë senet e veta kështu për ledine, e si janë të i ranë atë farë punë e heq. E se di me atë, në në tonë është nga të bonë, është të mas kënë bonë i farë plani, po ti mas ki gajle për këtë bonë. Kallzoj pe diçka se shumë ka më lëndon. Hiq, merri senet pak ma qetë, këqyre, mundohu me afru edhe ti pak, se ai qështu ka qef me ba hajgare. Tri, ai një nuk me ba, e tri. A thoni, thash këshyrë ty për gjeje një që atë, këtë bardë më kanë rami, dhe që shve qënë e vetë, po jam. Ti, shko, që ka jem me me në farë pune. Babë e vi bashkë. Hop. Ka dal, ka dal, ka dal, ka dal, ka dal. Se ba me qkëshyre, bab. Ka dal, se pa virësh. Qështë ma herët mu mund gjithë atë si si. Ha. Ane, ma e gjete burrin. A penin, bab? Ai gore, ai gore, bab, ai gore. Nëse bro. Ai gore. Ma ke nuk qikën. Që sa e bukur është, ta o zemër, nëj më të më bre, hec. Asfalit. Se krejt punë ti merr qështu, e gore dhe. Po ti kish marrë në seriozitet tjetër ka i shkon sot. Ane, çka bone ti sot? Kceva, çka kom pas me ban? Po më doket nana ka knu, ti ke këcy. Pa i di. Mos merr ti me atë punë ti, nana që nana, baba, nek, nek. Që i punë të tua se i ke nisë mu lazru. Ha? Ja, po kujto, po më thirrin. Kush ke që në një fotografi e pash? Kallzoj, baba, kallzoj. Çka mi kallëzu për babës? Kallëzoj babës, çka më the mu pak ma herët? Po si kam po, të të Që të që të fatën se... Po, s'kam po, do të kërkojna. Kush je ti, fart, koja një fart tinzori. Si jam ka marrë vesh hiç se në këtë fërbune. Kallëzoj drejt babës. Ti kemi hec. Çu, çu. Ta bëni, hec. Mirë ta bëni. Ik, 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 ik. Hec, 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 mo, hec, mo, se zë qasë qyre. Hec, hec, mo. Kthejna. Hec. Hec. Kthejna. Fort e kam vynë ti mu veç, kthejna, kthejna, kthejna. Shëshër, bab, i foli pak se... Oh, ke është i lazëron që të kom halit. Dhe jo e keni halit, Pa, si po, ti. dhe, po, pe di, unë, po, që tash as ty, as këtë qetrën, si kom halit, bilem kjo e vogla, për marak të zotit. Ma Edhe këta po ma mot. bre, Melisa, po bre. Pak ma herët e nguc, ke që atë kisha një dashtën, një dashtën, që shtu po na ngacmën. Po, dhe, po, çu, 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 Po shkojna. çu, çu, një ma nëjse që ti të lëndë. Ke më kjo që kjo qika më që ma në qëjfurin të pentagrami. Valla bre rrushe, bre bi, kur nuk u kona dit qështu për tokën. Po, Mrs. Ki kërkon pasha ingjën, apit, ma mirë, me marrë ti, se me marrë kojshilleki. Apo dush me hi gjinje në belo, më mytë për tokë të huje? Valla dhe unë e kom pas boll vështirë me marrë tokën e gjyshit e pasuninë e gjyshit, po masi se po ta kërkan, edhe u dasht me e marrë, se boll vështirë ish mu kthy në trojet e gjyshit, me i pa këtë senet, shenjat e gjyshit, ma vështirë ma s'kesh. O, po të kuptoj, Ingjë, po të kuptoj krejt. Po, apet, po thom Ingjë, ma mirë ti. Bjeri mas kësaj pune, mos prit me ndërhyn tjetër kush, se ai përtejshmi, veç ka i kënaqet shpirti kur sheh qështu. Dili zot tokës gjyshit, dili zot mallit nënës. Valla dhe mami e pa që pat rastin e nuk mujta e po ta boll vështirë edhe knejna me u kthy, kur pi shoh livadhet e tokat, ka ka kalu mami, ka, ka e oen gjyshi. Aj bre çika jeme s'ki gajle, te Ingjja ki derën çelë sa herë dush, se ta kom njoftë edhe nonën shumë mirë, se që tu u rrit, pasha Ingjën kur dush, derën çelë e ki, e kom edhe unë çikën, qështu, 19 vjetë si ti, hajde rrini bashkë, boni llaf, ma be ty be na ushtoni kur, sa herë dush. Faleminderit shumë bre Ingjë se ma hekishe mallin e nanës, edhe masi i pas na dyrë qelte, jo, O, i rri. Luçka Ingjë, Vaj. thuaj ri, pasha Ingjën e divesh, sa herë merr malli për nonën, hajde te Ingjja, si për të nona jote. Edhe çika jeme Ira është kogja çikë e mirë, edhe i bohesh shoqe, edhe ku ki ngat me troje këtu, kënaqesh në pasha Ingjë. Hiq mos e ki gajle, Ingjë nuk e ngushton kurrë, Faleminderit shumë bre Ingjë, hiq mos ki se po gajle. çuna une e po dal po kqyri. Po si të kish vakt rri, tokat e- rri pasha Ingjën. Jo, valla, se po dal pak. Sa herë dush hajde. Derën çelë e ki pasha Ingjën. Faleminderit shumë bre Ingjë. Se dhe Shumë mu m'bo faleminderit. qefi. Sa herë dush. Larg s'jem. Hajde. Faleminderit shumë bre Ingjë. E, qika Ingjë, si të mëse ki gajle. Si ti kish rënë të rri. Hiq mos ta mini. Unë, po po çuna ma mirë po shkoj edhe që nuk ka shtëpia, mos po vjen ai kosha. Ah, pasha Ingjë në anë. Ah, pasha Ingjë me shku, dush hajde, derën çelë. Ani, faleminderit Ingjë. O, bab. Po du me të vetë diçka. Fol. Po është një konkurs që po lypshin punëtore me një furë që aty në qytet. Qysh tha se s'njevu dëk edhe herë? Po lypshin bre bab punëtore, shitëse, me një Aha. furë që aty në qytet. E deshta me të vetë, a ban me shku me nisë me punu. Di qysh bab, pse mos me punu? Krejt shoqet e mia po punojnë. Thash dalë të këqyrim. Me se e kishin qitë si njoftim aty. Kush me punu? Unë e bre bab. A se ma u pifien që të kesh të këqyrë. O leje bre baba telefon nga mue. Po bre dhe herë si më... Hiq bash hiq s'mora vesh. E po është një njoftim po lypshin punëtore në qytet. Për Shitse. A një shinekush? Që ti janë, ba, po e po, është e thash me shku me këshyrë, bre. Shi, për kohë në shtu. Për unë, o bo, pse kush tjetër pat me punu? A, ti, ti, ti u pat me punu. Po bëllë ki punë që ka janë dhe që të në shpe. O bo, po këtu gjithë ditën po merrem, po kurgjo s'po fitojna, tek e fundit kena nevojë, dikush duhet me punu. Me konë more mirë kish punu fisi, po s'po punon bre, bo, po du me të ndimu ty. E di, e di. Te më ndihmo. Që aty të fisi mirë e pote, po këtë farë pjesën tonë nuk po ma kap dyqysh. Pse bre bab ti u mjemu? Unë veç po du me shku me punu. Mirë bre. Shitse bre bab. Po, krejt në rregull. Unë të njoh ty, po ti s'e njeh katunin. A disa njeri folin tani për ty. Tani thojnë qika Hamzës, anej knej, Poshtë e nalt, marrin krejt nëpër gujë, e më qet faqen e zezë. Aj, bre bab, mos o men me fjalë të hallkut. Jo, po mirë na, po mirë na, se qështu edhe, pesa, që masini kësaj pune, nana jote më tha një ditë. Çka nana? Më tha, që ty në bërë, Qështu si ti? Për puna? Po, po. Ka pak u mullari ta ne këne, thashë. Po ty shka, mu nga gëzajna, Kur dul, mos më keni bo pipat bashk, ju dyjet, thuja ja, me një vend thuj tjetra. Jo, be bab, ti unë jam u fort mirë. Po jo, be, që nanës, ku me shku nanë me punu me thot tani, që gruja Hamzës, të konë të natë arabë në shpe, ka dalë me punu. Jo, be bab, jo, aja me qëto punët mirët nëpër shpi, po unë e deshta bre bab me shku me këqyrë një herë. Sen të keqe nuk ka bab. Po shkaj, po jo. punaj, kthejna në shpi. Puna nuk është e keqe, po tani s'un po i baj bre kojshit. Se unë të njoh çfarë je ti. Bash po m'bahet qefi që ty pa të shko menja e fisit jo. Ama, oh. krejt, krejt. Kur më ka thonë nana jote, Më ka sjellë krejt oborri. Jo, bre, ajo me të mirët me qëto punë, ama onës... Pse jo, bre, po, me, me shku. Çka kam unë mos me punu? Aj, bre, fjalët e hallkut, kur nuk kryen? Si bone mirë, si bone keq? Gjithë ka me fol dikush diçka. Haj, bre, baba po, po, jem. Fjalët e hallkut dhe birat e gardhit kurrë nuk mshilen që ka jem. Po e di, bre, bab. Po kena nevoj. Po, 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 a dhe qysh? Hajt bre baba jem, veç shkoj, du me provu, du me shku me kqyrë, nashta ju marrin. Jo, ata kur kanë nevojë ata normal që të marrin, po në kërë din ti, një një se full, ti ka gjë kështu pi gojë si salat. Po qyre, shko, e ta jep qëtë mundësi, po dije se ku po shkon, e ka po shkon, jo mu ma janë udhëve poshtë e lartë, me të pa dhe tjerët, E mu me bo nej farë dallavere po shkoj te puna, me këqyr, e unë dalë me nej kun jashtë. Jo, bab. Me bo, me bo me ndollë. Mas thuj se kom ditë këtë farë pune. Tani jo, jo, po ta dho bab që unë veç kam me shku me këqyr, edhe në qoftë se marrin se jo m'ja nis me, fillu, me fillu. Mirë de, mirë. Dhe me thonë po shkaj. Hajt, hajt, dil një herë, tani Hajde, bab. Hajde, hajde një herë. Besa, kjo mirë e ka, po... Me pa me marrë vesh tash Libadja? Hallakatet krejt, nuk durohet. Të që qike si thave, jam mua nej, pa gjelozën, je gjeloz. Po apet ma mirë qika se Libadja, se bësh që atëherë bona prrallë popullore në katon. Shka? Po, po e lumë. Ju. Ti? Dhe veç polici shma, që di shtu. Ha. Fal bre, se kesh të rrëzu. Ha, pa do të asë do. Do, pse? Po do të pedi, do të është, po a di çfarë është? Ju. Krajlina, ki pas me la, po. Ha, krejt të s'në harru. Po, kështu të sane pi harroj shumë ti. O, ti djalë, po, s'po di qa me menu për para. A jetë të mujtë do po nëse? Hiq. Bile më dhe qitë gajle ma shtuve se të në kanë të e harru krejt. Jo për Bob, gajle nuk kam, po Ha, t'i gjeta paret unë. ku ma shtu? Ja murra një shokit, se para do dite ja kom kry një punë atina. Ka gjë të madhe. E edhe ai sot mu gjetë. Këqyre. E unë po që diçka s'ja mirë, dula me pi kafe me ta, unë po që s'ja mirë diçka. Tërta marta, jo shaki, jo, u dash mi kallëzu. Tha jo be tha, s'o gajle, tha problemi vogël o ky. E mi dha me kry punë. E kush ke e djalë? është njoni një i ati katunit ma poshtë që është, po Aha. e ka një farë biznes të vetin në Cvarik. O, një mirë që pas ka dhënë zoti. E tani tha që për ta kry punën unë. E tani tha kur t'i bëjsh mi kthejsh. Kur t'i bëjsh, tash një. Po, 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 S'ma dha po. datën, po tha kur t'i bëjsh. A një herë bon ftaj, po qyre djalë jem, dije këtë farë të mirën, me ja kthy me të mirë, e s'ban me të keq, se na jem, kur të na Jo. kryjnë dikush e harrojmë. Je, Kur të një kthej me të mirë, po veç me të keq. Si i murra ma shumë, veç e murra 250, po. A veten? Ani, ani, i rrit njëra dhe atina, e breqeti, po... Veç ma ka hek një gajle. E shko t'i kry punë. Po, po, në kismet po, po, inshallah, edhe qika ka dalë pak në qytet. Kush? Hera. Për? Po, mu ljot një ditë për ditësh, tha, me këqyr me hinë punë, e ane, këni, e, bëllë për tufta. Me Era ta me hinë drejtë. puna? Po, Besa Bob ma ka pas përmend edhe mua, një farë kur të bukës, a, s'di diçka, diçka qëtu shitëse, diçka. po, Edhe ko gjë u bënë nervoz, bolli thash, me një farë nervoze, jo, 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 se s'ki nevojë, unë e baba jena këtu, e saj ti na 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 i kryna, po ju kish tekën, s'di çka e kish po dikun në këta telefona që kanë dalë, që i dojnë mi qitë pare që njerëz. Edhe ma tha po, qarta i thash, jo edhe pik, dikur e tha ty s'desave s'babën edhe unë u bëna nervoz, pa një më shka do një vetë e kanë dush edhe do u qova dole, ja s'unë e bojta. e ja s'ban ashtu se pak ma qetë do të me marrë. Po Se nuk dhe- o ba pak ma qetë, se na, na dy shka jena në këtë shtëpi. Po dhe po, po, Kërkush e sot sot na bo, bo. mirë ti pas ke thonë, po, s'u merr me këtë farë pune, unë e di qysha ma mirë, se Po, bëlle po ta shtirë, po, po i ti- thash, ti- shko. Ti i ki bo do vjetë, Po, i ki kalu do sene, unë të kuptoj që ti e dish ma mirë. qa Është ashtu? në rregull, i dish ma mirë. Po bob, shkon të ndodh në ditë sotit, bre vallahi, boni e boni diçka, unë e mas nuk i bi. Heq më stani në tyje se unë e kam qikë për qefe, unë e di qysh e kom rrit edhe ata edhe ty. Po, po, bre bob, na ki rrit, ti na ki rrit, po me vetë Ha. jetesë apo e bën të vetën kësi raste. Po e bën, e bën, po era nuk është asi qike që po menon ti. Inshallah, bobo, që po thush ti. Hajde se edhe unë po shkoj pe kryqito, edhe hinë mrena ti që aty se po vjen e kush, e sa kërkush në shpi veç tani është nona aty me qikën e vogël. Hajde, Hajde, këqyr, Hajde. që mos më shohësh edhe jena, hajde pas vite. hani, hani, hajde. Po, do, terë, dhe sa në S'ma merr menja që vjen ajo tasht. Në shohësh merre me veti, po. Hajde këshyrum, mos tanin. Ah, Hamz! Ah, Hamzë! Ah, ka dal bre njeri, po ku je të shku e një mam pak? Po ku je të shku? Ha? Ha? Ki qef me të kallzu. Po normal që do mu më kallzu. Mas pari që të bërllok që e be burrë të prohi se s'më muj. Le që aty. Tani Qysh kur bre të le vi- që aty kush ka mi kry këtë punë? Oj, kam da punë tjera. Ke pak ku je ma të shku? A din që kish ardhë vakti i kreditit? Po? Pas në harru. Ke harru pra? Se veç ku hine, ku dolesh, ka Po, bone. ani te se Nuk po e të me bon si ta ditë, graft o. këshive që Ani qyrin në tash, për a je qysha. shku atje, a? Me pagu që ato. Po jo, E ku? Që tash ka me shku? Ani shko, pra veç mos u vonu. Ik, merë me, me ato, shtenqa një. Vallaj që ashtu, ko me lun. Ai, lije, lije, se, se kurse me këtë qiti punë kry. Krediti krediti, pa le ka jetë shku ti. O, krediti ka me pagu. Ka sytë, komt. Hajt, hajt. Gajlen e shpijës. Se vesh mi hongre. Kur për kërkon, as për mu. Unë me këtë barlo. Për ty, për s'ka që për kun, ka me lon qetu. Pet vjen, ka me prit. Ku po ta më taku me dikan, krejt ma hupi fijen. Fiz. U, djali jem. Ha, nona. Du me të thonë diçka. Qa? Du me të thonë diçka, nona. Hajde. E, për pirë. Kom pa një çikë shumë të mirë. Edhe më pëlqej. O e kishe emrin Rrushe. Po edhe? O edhe ish si rrush. Po? Qysh po? Po në shka? Për ty jo birë, se jo për veti. Ku e ki pa ato? Një ditë në rrugën që të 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 Që to, të që kjo rruga që tu të na që është a? Po, po, këtë orë të pushte, e? Po të kom po me një çikë ty që tu. E ku ke je ti që s'të pashon? Që tu të drunë kesh të ndrejsh diçka, vëzë diçka dole të stu të poshtë tani, po largova se s'më interesoj që çfarë. Ama ju posh. Ah, që sa mirë pas ke po. No, shka, ta në non? O birë, ka dalë, ta qësën s'ka e njerë, mas vleu. Unë pëlqej. Shumë Hani non, pëlqej merre. O për ty, o birë. Jo, më çfarë? Go, go nonën. Jo, më çfarë? Bajrakish. Çka bo? Edhe do t'i thëmë babës thonë, Hamzës, ne del në të hulumton, ne t'ja gjafien, ku ne që mësit. E, qaj Hamza, Po? me ta marrë për veti, a vden. O birë, ngo pak, o birë, vjet po të shkojnë, o djali jem. Të shkojnë mëre. O djali jem, përzin edhe unë me shoqe, nuk s'jam mirë. Rato e, rato e qikën. Qikën le, qikën është vetë, qikën, që po, ka për shpesh për qikën. Thuj kokë, O birë, qika, hajt, qikën, ma kollaj marrë të qikën se djalin. Po. Ngo nonën, përzina me shoqe, të mushet shpia një pa veza. Po veç, Pak edhe i nati hallëve. a do më të kallzu diçka? Ha. Nuse për veti, jo për nonën. Unë e marr nuse për veti, jo për nonën. Qysh po të zë goja o birë më më thonë qështu? E shka më thonë? Mo mërë e birë, që pas në rritën ty, mërë djali jem. Mirë dhe, jo vjen për mu, jo vjen për ty, edhe për babën, po për mu vjen. Po, ani të normal për ty na e dina o birë, po më më gëzu edhe mue, qona me nejsa ba nona, gëzushëm, më pret nusja, a më në qovë e non, a një kafa, një gotë huja, a dale qeli derën, Vesh e pak, sho të vesh e fshio pak. borin, a. Të pret nusja, a e presish nusën? Cua që kjo? Ka më ky vakt kështu. Po ku qohet nona jo në gjoshtë që që ti bre non po lej forët. Jo, non jo, se ishin sonë, e kish synin si rrush. O si të shqiponi. Do si edhe emrin rrushe? Edhe emrin rrushe, jo ngo nonën, Ah, edhe po. po shike që ishe gjallë. Se sa e inson ishe, edhe nësi fjalët e grave të dyrt, e luta, me i mrena, e më ngoj, kena ardhë mrena, e laf e muhabet. Kush më ka mrena? Rrushja. Që tu mrena kishtë një? Ja musha menën. Mrena, mrena Po, kishtë... po, ja musha menën, kënaqin e muhabet. Na të janë gjithë konë në zi. Gjithë konë mrena është ish. O birë, a dim se, se sa qikë të mirë që she nona, menjat e ti. Të ratoj be djali Po jem. sa bo që nuk pedune unë që to? Nuk më pëlqej. O se ki pa ala mirë. Po ju poshtë që tu se A i nën për s'ku nëroj e poshtë qështu, me nejt, me nejt. Gom nonën, fjallë ti A kish na shko thirë, dukat. a shko thirë se jam që të shpi. Jo, unë së dalë tash në rrugë, jo, në trojet babë gjyshtë, a zishka Shko, thotë shko, shko thirë. Si na ngat. E qetë rruga, se i thash, kur dush derën qele ki, tash ta nga shtjej, ne të vjen në të rrinë me erën. Edhe bohen shoqe me qikën, edhe ja mushi menën, edhe i hina lakmi, jo që për interesin në diçka, po o birë, bajrak njeri, plot shpia nuse, o djali jem. Plot shpia nuse, një shmi nuse, plot shpia O nuse. nona zdrit venin aje, o biri jem. Po, dhe së varë nga përna nole, ta që jena bandejt, po leje Po për leje me ti nona. këtë forat e tua, o birë, ngo në herë, kur dush më mush men. Ko mi thonë Hamzës, ko mi ja mush men. Qu, ja, se ki. Ja po vallaj, Qu, po, qu, qu. Po, po më duk që ishe edhe i nervoz, që bëdi që keni po ju vesh, do t'i thom. Edhe më tho ajo, jo mesa Mustafës. E Hamza e nije, e ka njoh babgjyshin e saj. Se mos të mos të fjalë, po. Jo nuk e di që janë vetëm e diku. Po ajo është A ka thonë mesa Mustafës? Po. Baci Mustafë nalt. Po ne në fis se kena. Po nuk e kena fis, po e e kena njoft. E kena njoft, po na s'jena të një gjaki me thonë që s'na bje me marrë. Ja, Na bje me marrë. Gjakin e kuq e kena dy part. Po që ja peti me furo djali jem. Ngo nonën. Edhe konë mirë, kur të vjen era. Mushja menën erës. Se unë atë çikën e kom thirrë me ardhë me Po nej. s'kemi thonë erës, motra jeme qysh është me Jo, rrushën. Jo, oj motra jem. Ngo ti nonën tonë se s'bje keq. Kur të vje thuj rrushja me nejt, kallzom, të vi thuj edhe une. I hish pak në hatër. Rrushën, hina. Rrushës, po. Se fjalë e lirë kish. Shumë ishe në altë birë. U shka kish trupin bajrak. Djali jem, oj, në te të i këqyr, muna ej. krejt një Ma le ti ti e të këqyr me mujt nus, ajo të nuj, ajo të këqyr me mujt nusë të këshive, a mu mor grua mua. Shako fisi me nënën, më duket po përlohen, fisi s'ban mi bërtit nënës. Grue tyje, po ngo nonën, grue ty po. Me ti mujt krejt nusët e kësena je po. Nona jote me çu kryt po, me thënë reja jeme. Kështu çfarë e kam, veç emnit kallzon. Non. O, ato flokët e kuqe, o, bir. Qysh? Flokët e kuqe me të kajtme, po. Ha? Flokët e kuqe. Non, ti e di që unë du shumë. Po. Nuse për veti, jo për nonën. E shka të rrite, more unë e ty kështu. A, va, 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 fëmija të sodit. Në sonë të kuq fluk, nuse për veti, jo për nënën. E nëna, rroktore në shpi të vetë. Po nënë, fshin, lirë, të i retëm qonë shpirti. Kurr pa pa dritë me sy vetëm kryt në punë. Loj për loj, që kjo që të në rrite surën me t'i nxerr sytë. Djali nënës me thonë këtë fjalë, nuse për veti. E në aty në herë për konë kemi martu. E lumë nëna. Antina. Nanë, çka ki, po më duket sikur e mërzitshme. Jo, për qika jem. Ja, po, diçka ki. Jo, për qika jem, sen, qështu hajtë. Jo, Mos bërtiti fisi. Jo, shpirt, të ka do këty. Jo, pashon, e se nëna. Jo, lëshka nëna si jo. Nëse jo, më duk mua po. Jo, be qika jeme, çfarë fisi, po. Tu ka do këty jo shpirti nënës, nëna e ka hallet e vete. Ti le shka bon fisi, se ai qashtu ka një herë me hajgore ka o bije jeme. Me se ngo fort i fisin, se baci është shumë djalë i mirë o shpirt, baci don motrat shumë. Jo, qika jeme, jo, po nëna vetë ka hallet e dertet e veta. Nënë jam, kom punë shumë, qato të ka do ko shpirti jem. Jo, lëshka nënës, jo. Jo, qika jeme, jo, se baci s'i bërtit as nënës as kërkujna. Baci është i mirë, baci do motrat shumë, baci e do edhe nënën, baci e do edhe babin. Jo, lëshka jem, jo. Hiq më së mirë ti me këta, se ti e vogël, je tu u rritë. Mirru me shkollën, me libra, ki shoqe, mu kënaq. Jo, lëshka nënës, jo. Qyre marë sa sene një paska, e vevë. Shëndetje zotri, ça po doni me pi? Shëndetje. Shëndetje. Një macchiato të vogël. Macchiato të vogël, okej? Faleminderit. Kqyre, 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 sa mëlcina, sa seni, sa birë mileti këtu. Va, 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 va. Tana të mirat e Zotit. Kqyre dhe bakllavë. Fort ma kona këtu virane. Kqyre mara, trileqe. Të Rafaela. Ma kujtën se kur një puna një lejtarit. Nashta mos e kam gabim, po shka marrë ky sen këtu? Sa punën e paska në a, va, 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 për marak të zotit. Fal baci ta ban me të vet diçka? Po urdhno. Ti a punon këtu a? Është lokali yt? Jo, është lokali i babit, unë jam punëtore këtu. Po a? Për marak. Ju s'ju mësua din kur me pa lokal kështu femër me shërby e bërë që ditë. Fal nashta të pengova. Jo, po... jo, veç Shumë gjo normale, po nashta nuk dal shpesh, e s'ka ro. Valla dal, po gjithë janë konë bre djem. E të që shumë që dite. Pe vrej, pe vrej. Jo, s'tani, se jam mësu me njerëz të habitën. S'është naj farë. E, po mirë. Boftë mirë. Faleminderit. Që shkarë marrë ky vagë. Të një herëve, nëpër kafe, nëpër sene, Tjera punojshin djemt. Tash të rrotullu krejt dynjaja mrapsht. Tash s'ki shka she, tash qika. Mu çudit njeri. Po m'duket e paskan qitë kafen e mirë, po... Mirë. Ku mas ma qitë kafen e mirë, ma vanun. Mara qëtu, puna baklava, avi që kanë qitë aso kanë. Bo, për mjetë marak, valla, qysh si thash baklavë, për na, mas, pej, ishtë që ditë edhe kjo qika. Që më raj djalin shang, në si me dalë këni me shërby, e ka qitë këtë qike. Mo që ditë njeri. Pesha për të madhe. Pasha një zot gjithë ai djalë. Marrë, s'pi vje me qitë këtë qikin me punu kënina. Bësh për mëllim ka. Pasha zotin, si që i ka jem, po më duket. Fal me bacin, a po vje ta paguj qëtë kafe? Erdha, një moment. Inshallah kam në tim që të bilëm, as ta më nëjë se më vënën. Sa kam me të pagu? 1 euro 40 cent. 1 euro 40? Po, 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 po. Mro. Që, më së gërmës të heq, që në të jep 1,50 me bacin. Faleminderit. Faleminderit e për juve. Qyre mara, bëjma së mu, një mu, një mu. Ku, ku shatë e kuka? O, në, shamo, mirë më bënsh, po që kja sërajli, po më jetë në marak. Melis? Ne? Qa e të bo? Sa parë. Qyë sa parë? A po të rrijet? Po. Po rëmë. Po s'parë. Kja pa të rrijet? U knaqa. A që të gonë? Që të gonë? Që të gonë? Ta që t'ju e parë që ju. Se me gundë në gjonë që. Pyet. Pyet. Së më të gumën. Ani. Mos më prek humën. Ta prek ty, ta prek. Mos më prek ma humën, sa me të thonë. O baba. A do jashtë. Sa janë, se të në vjellë më komrana. Ma të shtu. Do të në kujki. Në mbylla që të në sëbë. Së në që e ka lujtë. Liga i s'ki janë pikë zeras. E di që s'kjetë? A di që s'kjetë? Po. A i ka i do të s'ki janë. A që thirre nënë, për që thirre nënë? Shku thirre më vetë. Nënë? S'po një. A që thirre ti? Një të ti. Po ti pyet, a i ty të ngonë? Ti ma shumë se je ma i madh. E shka që jam, kush jam ma i madh? Ti je ma i madh. Unë ma i madh, sa i vogël jam, pra ma i madh unë. No, për më kapë. Jo, vetëm prek, vetëm prek. O, dorë krejt, pa dorë t'jo. Të shova fure, të shova fure. A kjo më bukë sot? Jo. E, që topi është por si plazma keksën. A do ti? Ja, unë jo. Jo, jo. Jo, jo. E kom me t'ja lonë të vyrt, që në t'ja shujnë truja. Koj, ish në i kush për ty, e jo. Kur t'ja bërë, dhe bërë. E kur të vjen e shen, a ki bo buk, a ki bo, a unë edhe punë të burrav. Me kolice, shkolice, me përmogës.